Prokuroria themelore në Pej ka njoftuar se ka filluar intervistimi i komisionarëve lidhur me dyshimet për manipulimet të votave. Kjo është bërë e ditur përmes një komunikate për media nga kjo prokurori. Nga dita e sotme ka filluar procesi i intervistimit të komisionarëve lidhur me dyshimet për keqpërdorime gjatë procesit të numërimit të votave të kandidatëve të subjekteve politike, me qëllim të sqarimit dhe zbardhjes së plotë të gjitha rrethanave të këtij rasti. Prokuroria themelore në Pej në koordinim me Policinë e Kosovës do të ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme ligjore dhe hetimore për zbardhjen e plotë të rastit dhe identifikimin e përgjegjësve, thuhet në komunikat. Siç ka njoftuar prokuroria, autorizimi i parë për ndërmarrjen e veprimeve hetimore është lëshuar me 19 janar nga kryeprokurorja e prokurorisë themelore në Pej, Lumturie Vuçetaj, ndërsa veprimet e mëtejshme hetimore po ndërmerren me autorizimet e prokurorëve të caktuar nga kryeprokurorja në koordinim të ngushtë me hetimet rajonale të Policisë së Kosovës në Pej. Intervistime dhe arrestime për dyshim të manipulimit me vota ka pasur edhe në disa komuna të tjera si Prizren, Malishev, Mitrovic, Viti. Të martën doli në sheshin kryesor të Mitrovicës së Veriut. Por zhurma që u dëgjua nga këtë natën e 3 shkurtit të vitit 2000 ende jeton me Nejat Uglanin. 26 vjet më parë në këtë vend grupet kriminale serbe lëshuan sirenat, e pas kësaj u nisën drejt lagjës së bosnjakëve ku banonin shqiptarët. Më 3 dhe 4 shkurt këto grupe vran plot 10 shqiptarë. Jon konë edhe një zyre që të për e thërshin për Kosovë dhe me të hinë, për shembull, ku ata në mënyrë të organizuar për 1 minutë veshin deri 500 vetë, kurse rojtarët janë konë në vendet strategjike ka 5-6 vetë, 24 orë. Përveç të vrarëve, shumë familje të tjera u dëbuan nga shtëpitë e tyre. E gjithë kjo skenë u zhvillua para syve të KFOR-it francez. Këtë kjo masakër që ka ndodhur në pranitë e ushtrisë franceze dhe policisë së UNMIK-ut. Dhe unë i kam të deponuara nga ata që kanë pësu deklaratat e tyre kur kanë kërkuar ndihmë nga KFOR-i francez, askush nuk i dha, ata vetëm kanë bërë sejir. Kryetari i Këshillit për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit, Halit Barani, thotë se në atë natë grupet kriminale serbe vranë edhe një të mitur. Janë pushkatur 10 shqiptarë, 6 femna, 6 moshkuj, në mes në tyre një fëmijë 13 vjeçar në dërim ajeti. Janë plagos me ormë zjarre 25 të tjerë, janë keqtrajtuar shumë rënd fizikisht në mënyrën më barbare 93 të tjerë shqiptarë pa dallim moshë e gjenie, ku 2 prej tyre, pastaj me 27 dhe 28 shkurt të vitit 2000 janë vdek në spitalin e Prishtinës. Natën e të merrit në 26 vjetorin e kanë kujtuar edhe krerët e shtetit të Kosovës. Ky është ekipi mbrojtës. 3 avokatë përfaqësuan Sergjan Lazovicin në betejën e tij kundër akuzave për krime lufte. Por as këta të 3 nuk e ndihmuan pjesarin e gjandarmerisë serbe që t'i shpëtonte dënimit me burgim. Me dënim burgu në kod gjatë prej 12 vite e 6 muaj. Lazovic u shpall fajtor për krime lufte të kryera gjatë viteve 1998, 99, kryesisht në fshatrat e komunës së Malishevës. Në tërësi është vërtetuar se akuzuar Sergjan Lazovic ka qenë pjesëmarrës me forcat policore ushtarake serbe, që kanë kryer arrestime, keqtrajtime, dëbime, shkatrime dhe plaçkitjet e popullatës civile në fshatin Padrac, komuna Malishevës. Me armë në dorë dhe i uniformuar, Lazovic bashkë me persona të tjerë të pa identifikuar kryen arrestime të kundërlehtëshme. Në duart e tyre, sipas aktakuzës, ranë të paktën 500 civil shqiptar, të cilët më pas u keqtrajtuan fizikisht e psikikisht. Të cilët i torturojnë fizikisht me armë, mjete të forta si shkopit prej dori, mjete të punës dhe kablo, duke ju shkaktuar dhimbje të mëdha fizike dhe psikike. Me shtras 13 prej tyre i arrestoi dhe i dërgoi në burgun e Dubravës, kurse të tjerët i liroi. Por pos kësaj, Lazovic u gjet fajtore dhe për dëbimin e shqiptarëve.
Fillimisht e rrethuan fshatin Pavrac dhe fshatrat përreth dhe pastaj i bombarduan me artilleri të rënd, kurse në fund hynë me koncari dhe shkuan shtëpi për shtëpi dhe në kërcënimin e ardhme i detyruan banorët që të largohen nga shtëpitë e tyre. Të dëmtuarve në këtë rast në mënyrë që të kompenzohet dëmi, u udhëzuan për kontest juridiko-civil. Në çdo kohë kujdesem për ruajtjen e integritetit të territorit të Republikës së Kosovës. Puna e tyre shpeshherë nuk njeh as orar, por për orë shtesë që bëjnë, pjesëtarët e Forcës së Sigurisë së Kosovës nuk morën pagesë nga buxheti i shtetit. E për të kërkuar të drejtat e tyre, së fundmi, një numër i këtyre ushtarëve ju janë drejtuar gjykatës themelore në Prishtinë. Këtë e bën përmes përfaqësuesit të tyre ligjor, avokatit Zahir Hamza. Aktualisht bëhet fjala për një grup të konsiderueshëm pjesëtarësh të Forcës së Sigurisë së Kosovës, të cilat individualisht dhe përmes përfaqësuesve ligjor, këtë rast unë si avokat, kanë ushtruar padi për realizimin e të drejtave të tyre financiare. Numri është në rritje pasi edhe pjesëtarë të tjerë po bashkohen procedurës. Hamza për TV1 ka zbuluar detajet e kësaj padije. Bëhet fjalë për orë pune jashtë orarit zyrtar, përfshirë angazhimet operative, detyrat shtesë në terren, shërbime gjatë fundjavëve dhe festave zyrtare, gatishmëri operative dhe angazhime të vazhdueshme. Sipas Hamzës, orët shtesë ushtarakëve nuk janë paguar për vite radhazi. TV1 për këtë çështje i është drejtuar edhe Ministrisë së Mbrojtjes, por këta të fundit e kanë mohuar se kanë pranuar një njoftim për padi nga gjykata. Por TV1 merr vesh se me këtë problematik nuk u përballën vetëm ushtarakët. Ish drejtori i Policisë së Kosovës, Reshat Maliqi, thotë se gjendja e njëjtë është edhe në këtë institucion. Jem një uri që edhe në polici nuk janë të pagu shtesat për punën e natës, punën e kujdestarisë, punën gjatë festave, si duket buxheti me prioritet është të i trajtu pagesën e meditjeve të atyre që janë të dhonë shërbime shtesë në pjesën veriore. Sipas Maliqit, njëjtë mund të veprojnë edhe zyrtarët policor. Nuk do të injorohen në të kundërtën, atëre të gjithë policët do të bojnë padi dhe ligji ja u garanton atyre që ata do t'i morrin atë mjete. Edhe në vitin 2024, zyra kombëtare e auditimit kishte evidentuar se pjesëtarët të FSK-s nuk kishin marrë pagesë për punën jashtë orarit. Në hyrje të ndërtesës janë të vendosura ende pankartat e listës serbe. E lëvizjet e banorëve të martën në këtë lagje të Mitrovicës së Veriut ishin të rralla, por brenda këtij objekti punë pati policia e Kosovës. Këta të fundit morën informatën se në këtë bodrum gjendet një sasi e konsiderueshme e armëve. Ky është bodrumi këtu në njërin nga ndërtesat në veri të Mitrovicës, në të cilën sot gjatë ditës policia e Kosovës pas një aksioni të cilën e ka realizuar në këtë bodrum i cili gjendet këtu poshtë, kanë rastisur të gjejnë pra një arsenal armësh. Se çfarë u gjet detaje për TV1 dha zëvendës drejtori i policisë së Kosovës për rajonin e Veriut Vetan Elçani. Kemi pranuar informata nga qytetarët lidhur me mundësinë që në podrume të caktuara të ketë armatim. Ne kemi bastis një podrum i cili është në afërsi të shkollës teknike këtu në Mitrovicë Veriut, e kemi gjetë një sasi të armatimit, janë dikun 3 Kalashnikov, ka jelek antiplom, fishek dikun mbi 700. Elçani tutje bën të ditur se informacionet po i pranojnë nga qytetarët serb. Kjo sipas tij bëri që armë dhe pajisje ushtarake së fundmit të konfiskohen në lokacione të ndryshme. Po ne në vazhdimsi punojmë me qytetarë, informacionet të cilat ne i pranojmë janë të besueshme, edhe konsiderohet që janë të besueshme pasi që gjejmë armatime të ndryshme në vende të zbrasta, ose shtëpi të pabanume, ose podrume, ose në vende të ashensorave. Ditë më parë, policia e Kosovës ka sekuestruar armë dhe municion edhe në disa shtëpi të pabanuara në Zubin Potok dhe Zveçan.
Ani pse paka minimale nga 1 janari do të duhet të ishte 425 euro. Ky vendim nuk po zbatohet në të gjithë institucionet e Kosovës. Kështu të paktën nuk ka ndodhur në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Klin. Punonjësit e mirëmbajtjes janë paguar me vetëm 325 euro. Nëse situata nuk ndryshon dhe punëtorët nuk kompenzohen, kryetari i sindikatës së pavarur të sektorit privat paralajmëron grevë. Në momentin e marrjes së informacionit, normal që ne kemi dhënë afat deri në fund kësaj jave që të bëhet pagesa shtesë, përndryshe që nga jahona e ardhshme ne do të ndërpresim procesin e punës, sepse është një vendim që është nxjerrë nga institucionet tona dhe ato duhet me respektu edhe edhe operatori ekonomik, edhe kontraktuesi, edhe të gjithë. Ne kemi paralajmëruar me kohë. Ata nuk e kanë bërë këtë dhe ne nuk bëjmë asnjë përgjegjësi. Për mos zbatimin e këtij vendimit, avokati Ardian Baraktari thotë se inspektoriati i punës duhet të dalë në terren dhe të shikojë problemin. Një vendim i tillë për përcaktimin e pagës minimale duhet me u respektu dhe për rrjedhoj organizatat kushdo qofshin ato në rast se kanë bërë ekzekutim të pagës nën pagën minimale. Këto mund të jenë objekt inspektimin nga ana e inspektoratit të punës në mënyrë që të evitohen këto lëshime dhe punëtorët të mos psojnë. Ndërkaq Jusuf Azemi ka një thirrje për të gjithë kompanitë. Unë kisha thirrë prapë gjitha kompanitë që ta bëjnë pagesën konform këtij vendimi, sepse ne jemi të obliguar si sindikat që ta shtyjmë këtë vendim dhe të implementohet dhe nuk ka ndryshe. O ka mu implementu, o ka mu ndërprej procesi i punës. Me 31 tetor të vitit të kaluar, qeveria në detyrë kishte miratuar vendimin për rritjen e pagës minimale, e cila do të bëhet në 2 faza. Fillimisht, paka minimale do të jetë 425 euro, ndërkohë nga korriku do të bëhet 500 euro. Irani ka rënë dakord paraprakisht të rifillojë bisedimet bërthamore me SBA-n, ndërsa përpiqet të shmangë kërcënimin e sulmeve të mëtejshme ushtarake, raporton CNN. Këto do të ishin negociatat e para të tilla që kur administrata Trump bombardoi 3 nga centralet bërthamore të Iranit verën e kaluar. Sipas burimeve të mediumit amerikan, kryediplomati iranian Abbas Araghchi pritet të takohet me përfaqësuesin special të SBA Steve Witkoff në Stamboll të premten. Teksa edhe presidenti i Iranit Masud Pezeshkian përmes një postimi në X tha se ka udhëzuar Araghchin për negociata të drejta dhe të barabarta, megjithse me kushte. E kam udhëzuar ministrin tim të punëve të jashtme që të ndjeki negociatat të drejta dhe të barabarta, të udhëhequra nga parimet e dinjitetit, maturisë dhe përshtatshmërisë. Këto negociata do të zhvillohen brenda kuadrit të interesave tona kombëtare. Tensionet janë rritur ndjeshëm në javët e fundit me presidentin e SBA-s Donald Trump që ka përsëritur kërcënimet e tij për të sulmuar sërish Iranin nëse ky i fundit nuk pranon të negociojë një marrëveshje të re bërthamore. Nga ana tjetër, udhëheqësi suprem i vendit Ayatollah Ali Khamenei ka paralajmëruar se çdo sulm i SBA-s ndaj Iranit do të rezultonte në një luftë rajonale. Ndërkohë, presidenti Trump ka shprehur një farë optimizmi në lidhje me negociatat, teksa edhe ministri i jashtëm iranian Abbas Araghchi është shprehur i bindur se mund të arrihet një marrëveshje. Irani dhe SBA-ja zhvilluan disa raunde bisedimesh të tërthorta bërthamore në prill dhe maj 2025. Kjo përpara se një sulm i papritur izraelit ndaj Iranit në qershor të çonte në anulimin e bisedimeve, i ndjekur disa ditë më vonë nga sulmi i Washingtonit ndaj Teheranit, i cili në fakt i dha fund procesit.